Jo shumë larg nga sot, bota nuk do ta shohë qartë në kuptimin e parë të fjalës. Pas 2 dekadash, gjysma e popullsisë së botës do të jetë miope. Parashikimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë flasin për një rritje të shpejtë të problemeve me shikimin në të gjitha grupmoshat. Edhe në Shqipëri, stili i ri i jetesës, qëndrimi në ambiente të mbyllura, në shtëpi, zyrë, shkollë, si dhe përdorimi i zgjatur i pajisjeve elektronike, ka shtuar numrin e individëve që kanë nevojë për syze. Ky problem është më i theksuar tek brezi i ri, edhe pse prindërit e tyre janë pa syze, fëmijët kanë probleme me shikimin jo për shkak të gjenetikës, por për shkak të mënyrës së jetesës. Në vitin e 3 të programit të depistimit në shkolla është konstatuar një rritje e problematikave të shikimit. 23% e nxënësve që janë nënshtruar kontrolleve janë referuar për vizita të specializuara tek okulisti. Sipas mjekëve, problematikat më të mëdha të vërejtura tek nxënësit e shkollave në qytet janë miopia, strabizmi dhe syri dembel, ndërsa tek fëmijët e zonave rurale, shqetësimet me shikimin dhe numri i fëmijëve me syze janë më të ulta. Okulistët këshillojnë prindërit të reduktojnë kohën që fëmijët kalojnë para pajisjeve elektronike dhe të nxisin sa më shumë shëtitje në natyrë.